Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Jemi në vazhdimsi të derseve rreth nën kapitullit që ka të bëjë me Sunanu al-Fitra. Dhe kemi thënë që kjo është për qëllim praktikat ose gjërat që kanë të bëjnë me natyrshmërinë e njeriu. Domthonë, ato veprime zakonisht janë në natyrshmërinë e njeriu që i vepron ai ato, mirë po prapë se prapë kjo fe madhështore ka nxit domthonë që mos me neglizhu në këtë çështje dhe ka bërë që disa prej tyre domthonë janë i kemi marrë që janë sunet dhe ka shpërblim njeriu me i vepru. Ndërsa sot do të vazhdojmë me gjërat e papëlqyeshme dhe të obliguara, kanë mbet disa gjëra që nuk janë shumë, rreth gjërat e papëlqyeshme dhe të obliguara që i përmend domthonë autori në këtë libër. Dhe vazhdojmë si zakonisht me fjalën e autorit, Allahu e mëshiroft, ku thot: "Wa kuriha qaz'un wa natfu shaybin wa thaqbu udhuni sabiyin." Tash autori po i përmend tre gjëra të cilat kanë të bëjnë me gjykimin si të papëlqyera ose të urryera. Ne kemi cek domethënë se çka nën kupton kur themi diçka është mekruh, që në përdoret shpesh, atë kemi thonë se mekruh ose gjë e urryer nën kupton që vepruesi inshallah nuk dënohet për veprimin e kësaj gjëje, mirë po nëse e lën atë, atëherë ka shpërblim. Mirë po në mënyrë të përgjithshme është mirë me di që njeriu prapë se prapë nëse ka ndonjë mesele që është e papëlqyeshme, atëherë me vepru të kundërtën e saj është sikur ke një lloj kundërshtimi pak a shumë me udhëzimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë, do në autori përmendi tre gjëra, tha el-qaza'u. El-qaza'u, çka është për qëllim el-qaza'u? El-qaza'u është për qëllim rrujtja e një pjese të flokëve edhe lania e një pjesën tjetër. Dhe për këtë kemi hadith ku nga Umar bin Nafi' an abihi an ibn Umar që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha anil qaza', që i dërguami sallallahu alaihi wasallam ka ndalu nga al qaza'. Do të thonë çka është al qaza', do të thonë rrujtja e një pjese të lëve edhe lënia e një pjese të tjetër. Pastaj e ka pyet domethënë ky Nafi', që thanë transmetohet prej Umerit bin Nafi', do në ka pyet tash Nafi'in edhe i ka thonë se çka është me al-qaza'u dhe ka thonë është rrujtja yuhlaku ba'du ar-ras wa yutruku ba'du, është rrujtja e një pjese të flokëve dhe lënia e një pjese të tjetër. Dhe kjo kanë thonë autorët dietar që aludon në karaha, do një gjë e cila është mekruh që të veprohet një gjë e tillë, dhe ka thonë Nevoiu rahimahullah që ka pajtueshmëri domethënë mes dietarëve që një gjë e tillë domethënë është mekruh dhe është urryme me u vepru, kuptohet përveç në raste domethënë kur njeriu ka nevojë për shkak domethënë ndonjë trajtimi shëndetësor, që domethënë i duhet me rru një pjesë të kokës, për shembull që ndoshta ka më kry një trajtim ato, atëherë në gjë të tillë padyshim që nuk themi që është gjë e urryer. Pastaj Ibn Qayyim rahimahullah i ka përmend se çka do të thotë kjo al-qaza', dhe i ka përmend që ka lloje ndryshme. Ka thonë që është me rru domethënë këtë pjesën anash e me lan plot këtë pjesën lart. Pastaj ka përmend ose me rru domethënë këtë pjesën lart e me lan anash. Domethënë një të përgjithshme mundna me thonë që si do që tjetë ajo, domethënë nëse një pjesë e kokës rruhet dhe një pjesë tjetër lihet, atëherë kjo hyn në këtë gjykim, domethënë që është el qaza'. Mirë po, sa i përket gjykimit e urryme, është nëse njeriu e vepron, domethënë si vepër. Mirë po, nëse është qëllimi i tij edhe niyeti i tij që me u përngjasu me jo besimtarët, atëherë kjo është ndaluar, që e përmend edhe Sheikhu Uthejmini edhe disa Ibn Uthejmini edhe disa të tjerë rahimahumullah. Do një gjë e tillë, nëse
bëhet me një që mi përngjasu një jo besimtari, çka do që tjetë ai domthon prej profesioneve, nëse e bën me këtë qëllim, atëherë ka lënë në gjykimin si ndaluar. Për shkak të hadithit që ai i cili domthon e ndjek një popull, ai është prej tyre. Andaj nuk lejohet një gjë atij. Mirë, po nëse veprohet veprim thjesht pa pas niyet me përngjasu dikujt, atëherë kanë thënë dietarët që është e urryme. Mirë, në hadith, po edhe në ato që në cekum na, thanëm se është për qëllim rrujtja e kokës dhe lënia një pjesë të tjetër. Tash është pyetja domthon se çka është për qëllim, nëse është shkurtim i flokëve. Nuk është rrujtje, po është shkurtimi i flokëve. Disa dietarë kanë thënë prap e merr një gjykim të tillë, edhe nëse shkurtohet. Mirë, po kanë thënë më shumë nëse shkurtimi i flokëve është aq i madh, thuaj se ai ka rrujt ose konsiderohet sikur i ka rrujt dhe e lën pjesën tjetër shumë, atëherë thonë prapë se prapë hyn në të njëjtin gjykim. Domthonjë që është kerane me kruh, kerane diçka që është e urryme dhe e papëlqyeshme me u vepru. Domthonjë nëse dallimi, për shembull mes këto anash është i madh me dallimin kësaj që është lart, atëherë thonë hyn prapë. Mirë, po nëse që zakonisht domthonjë bëhet prerja e flokëve të na, për shembull, se nuk është dallim shumë i madh mes pjesës anësore, për shembull, në pjesën e sipërme, atë në këtë rast, domethënë nëse nuk është dallimi i madh, inshallah nuk ka të keqe një gjë e tillë. Edhe padyshim, zakonisht domethënë kjo prerje normale që e bojnë, inshallah edhe nuk hyn edhe as nuk hyn as të përngjasimi me pa besimtar, për shkak se nuk është përngjasim me ta në këtë çështje. Mirë, po ajo baza që mund nashta me ngrit në këtë çështje, thanë është nëse nuk është dallimi shumë i madh. Sepse aty hyn edhe shkurtimi, nuk është vetëm rrugja. Hyn edhe shkurtimi, nëse është shkurtim që i ngjason rruajtjes, edhe është shumë dallim i madh, atëherë nuk bën një gjë atij. Mirë, po nëse është dallim i vogël, atëherë inshallah nuk ka të keqe në këtë çështje. Do të thonë, inshallah as nuk e merr gjykimin si gjë e urryer ose gjë e papëlqyeshme. Padyshim muslimani edhe ndukja është mirë, domthon me pas një ndukje tamam. Mos më u dallu shumë ose mos më hy dukja e tina me një grup të personave, për shembull një grup të personave që mund të jenë për shembull si lloj këngëtare ose çka do që nuk i takon atij, që nuk i takon atij. Mirë, po tjetë domthon një dukje normale, tjetë një dukje normale. Mirë. Pastaj autori e përmend një çështje tjetër edhe tha wa natfu shaybin. Tha dhe shkulja e çimeve të thinjura. Do nëse njeriu ka çime të thinjura, do të thonë në flak ose në trup, atëherë thot është prej gjanave që ka urry për shkak se është ardhur në hadith të Abdullah ibn Amr që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam naha an natfi shay. Ka ndalu anë që me largu ose me shkull, domethënë është për qëllim, me nuk çimen e cila është e thinjur. Dhe po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë që innehu nurul muslim, kjo është dritë për muslimanin. Domethënë është ardhur në disa hadithe që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë mos i shkolni domethënë këto çime që janë të thinjura, për shkak se ajo është nur, është dritë për muslimanin. Ose domethënë është thënë në hadith që nëse njeriu domethënë është rrit me islam, domethënë është plagë në islam dhe ka dalë thinjat, atëherë kjo ka më qenë dritë në ditën e kiametit. Andaj një gjë e tillë domethënë mirë, po tash dallon se në cilën pjesë është çimja, nëse është pjesën e flokut, domethënë themi edhe nëse e bën njeriu themi që është urryme, mirë, po nëse themi që ajo është e mjekër dhe e nuk, atë një gjë është e tillë, një gjë e tillë nuk lejohet. Është ndaluar. Për shkak se je duke e largu mjekrën. Unë po themi me shkurtu. Nëse dikush e ka mendimin që për shembull me shkurtu mjekra kategorisht ose mendime të tjera që transmetohen, atëherë ajo është për qëllim shkurtimi, mirë, po me nuk, domethënë me shkul tamam kimen komplet, atëherë nuk lejohet një gjë e tillë nëse është në mjekër. Nëse është në mjekër ose në pjesën e fytyrës ku nuk lejohet, për shembull,
vetullën, nuk lejohet domethënë me i nuk qimet e vetullës e kështu me radhë. Ndërsa nëse është flak ose pjesë tjera ku në pjesë trupit domethënë që mundet domethënë që lejohet me u largu, atëherë e themi që gjykimi i kësaj është si e papëlqyeme. Dhe përmendëm domethënë që ajo është mund të jetë domethënë dritë e muslimanit. Kështu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka ndalu, domethënë është për qëllim gjykimin që nuk është një gjë me krah dhe e papëlqyeshme që të veprohet. Pastaj autori përmendi edhe çështën tjetër në të gjërat e papëlqyeshme dhe tha wa thaqbu udhuni sabiyin, dhe tha është shporja e veshëve për djalin e vogël është për qëllim. Domethënë këtë që e ka pru autori si të papëlqyeshme për shkak se një veprim i tillë me u bë tek fëmia i vogël është një shkaktim i dhimbjes së tij pa nevojshme. Pastaj ky kur të rritet edhe nuk e ka të lejuar. Shëja ti kesh me vendos vath për shembull me shpu vesh. Andaj kanë thonë që një gjë e tillë është e panevojshme për to dhe shkaktimi i dhimbjeve për ti është panevojshme. Atëherë një gjë e tillë kanë thonë është e papëlqyeme. Ndërsa sa i përket vajzës, domethënë të vogël është fjala e vogël, domethënë 2 vjet, për shembull 3 vjet. Kanë thonë disa kanë thonë edhe kjo është e urryme për shkak domethënë të njëjtës arsye që i shkakton dhimbje pa nevojë. Disa kanë thonë jo, domethënë nuk është me krah, domethënë nuk është e papëlqyeshme për shkak se për gjininë femërore domethënë lejohet një gjë e tillë për me u zbukuru domethënë me të. Dhe inshallah nuk ka të keqe. Mirë po, kanë thonë e papëlqyeshme për fëmijën që është djalë, domethënë sa është i vogël. Ndërsa sa i përket të rriturit vllaznitit, më kuptohet që një gjë e tillë nuk lejohet, për shkak se dietarët kanë ijma, domethënë kanë pajtim që shpimi i veshëve edhe vendosja e vathëve është zbukurim për gratë. Domethënë është një gjë që specifikohet për gratë. Përderisa është një gjë që specifikohen dhe është zbukurim që ato zakonisht e bojnë dhe është e veçantë për to, atëherë kjo nëse burrat e veprojnë një gjë të tillë, atëherë kjo aludon se ti ke rënë përgjasim me gratë. Dhe kemi hadithe që një gjë e tillë nuk lejohet. Për shembull që është orë në rivajet që la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mutashabbihina min ar-rijali bin-nisa wal-mutashabbihati min an-nisa bir-rijal. Që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mallku ata burra të cilët kanë përngjasojnë domthonë me gratë dhe ato gratë të cilat përngjasojnë me burra. Andaj duke bazuar këtë çështje që është pajtim domthonë që veprimi i tillë ose zbukurimi i veshëve është e veçantë për gratë dhe nuk është e njohur dhe e veçantë për burrat, atëherë kjo hyn në përngjasim dhe ndalohet për të rritur me shpuveshën ose me vendos vath. Sa i përket këtij hadithi që e përmend domthonë që janë të mallkuar ata që përngjasojnë, domthonë qoftë nga ana burrave, qoftë nga ana grave, aty hyn të gjitha gjërat të cilat janë të veçanta për secilin palë. Për shembull një mashkull nuk i lejohet as me vepru domthonë lëvizje me bë lëvizje si të grave ose me imitu gratë me bë lëvizje, po as zonin me bë të tillë si të grave. As veshjen, as dukjen domthonë me bë sikur të grave. Edhe nuk ka dallim domthonë dietar nuk kanë përmend një dallim është shaka, domthonë apo bën hajgara nuk po bën hajgara. Këtu hyn qoftë ke bë hajgara, qoftë nuk ke bë hajgara, përngjasimi me diçka që është e veçantë për gratë, që veçohen gratë me ta, atëherë një gjë e tillë nuk lejohet. E njëjta gjë vlen edhe për gratë të imitoj burrat. Gjërat cilat janë të veçanta vetëm për burrat edhe nifen që burrat e kanë ato. Andaj nuk lejohet, qoftë imitimi i zonit, qoftë domthonë gjërat e tjera nuk lejohet me u vepru. Siç e përmend domthonë edhe Sheikh Fawzani që është pyet që një gjë e tillë nuk lejohet, edhe nëse është domthonë përngjasimi, edhe nëse është imitimi i zërit. Andaj njeriu duhet me pas kujdes këtë çështje. Dhe nuk arsetohet pse ai duke thonë jam duke bë hajgare ose diçka. Kështu që domthonë kjo meselë lidhet me këtë të cilën po flasëm që për të rritur nuk lejohet, domthonë shpurja e veshit për shkak se është e veçantë për gratë. Po gjërat cilat janë që domthonë janë të përbashkëta mes burrave dhe grave, atë nuk ka të keqe domthonë çka që është e njohur që kjo është e përbashkët mes dy gjinive, atë nuk ka të keqe domthonë nëse veprohet
një gjë e tillë me lejen e Allahut. Pastaj autori vazhdon edhe përmend çështjen, që është çështja e fundit domethënë, është e obliguar dhe thot wajibu khitanu dhakar wa untha bu'ida bulughin ma amni ad-darar. Thot dhe është obligim synetia, dhe është obligim synetia me njëherë pasi të arrin moshën madhore. Me njëherë pasi të arrin moshën madhore, me kush që ajo mos me kanë dëm, do të thonë që mi shkaktu do të dëm në shëndetin e atij, ose ai për shembull për momentin nuk është në gjendje që me vepru një gjatë tillë se mundet me ndiku diçka keq. Mirë po, domthonë po tregon që koha është pasi të hyn në moshën madhore. Dhe thot wa yusannu qablahu, dhe është prej sunetit që të jetë para moshës madhore. Wa yukrahu sabi' wiladatihi wa minha ilayhi. Dhe thot është e urryme që me bën në ditën e 7 dhe pa pëlqyme ditën e 7 prej ditës kur ka lind apo në mes të ditëve. Për shembull prej ditës lindje, pra ditën e 2, 3 deri në ditën e 7, mes të ditëve, për përmend autori që është një që e urryme. Mirë. Tha, domethënë që obligohet sunetia. Sa i përket gjykimit vllaznik të kësaj mesele, ne i kemi dy mendime. Së pari, përmend domethënë që ka xhilaf në këtë mesele. Kështu që disa dietar e kanë përmend domethënë mendimi i parë që e përmendi edhe autori, që është mendimi i Hambelive, edhe është mendimi po ashtu edhe i mëdhëbit Shafi. Mirë po përmendet që është edhe prej mendimeve të Imam Malikut gjithashtu, që është obligim. Sunetia është obligim. Argumentin që argumentohen është se Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an ka thonë thumma auhajna ilayka nattabi' millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Ka thonë Allah i ka drejtu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ne ty ta kemi shpall që ti ta pasosh rrugën e Ibrahimit alaihi salam, ta pasosh rrugën ose fenë e Ibrahimit alaihi salam, wa ma kana al-mushrikin, që nuk ka qenë domthonë prej dhujtarë. Domthonë këtu në hadith po në ajet po tregohet që Allah subhanahu wa taala ka urdhëruar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që me pasu Ibrahimin alaihi salam. Tash e kemi hadithin që ka ardhur në dy sahihat nga Abu Huraira që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë ikhtatana Ibrahim alaihi salam wa huwa ibn 80 sana bil qadum, ose ka ardhur në riwayat bil qadum. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është bërë sunet domthonë Ibrahimi alaihi salam kur ai ka qenë në moshën 80 vjeçare. Bil qadum këto ka domthonë disa përmendin që është për qëllim nëse ardhon qadum është për qëllim domthonë që vendi ku ka domthonë një vend që quhet në Sham, disa kanë thonë është për qëllim ajo vegla të cilën përdoret për me bëni domthonë për me bosën e tij. Kështu që argumenti ose mënyra e argumentimit në këtë çështje është për shkak se Allah subhanahu wa taala e ka urdhëruar pejgamberin domthonë me shpallje që kë me pasu domthonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që në kupton ne me pasu Ibrahimin alaihi salam. Andaj përderisa pejgamberi është i urdhëruar me pasu Ibrahimin alaihi salam dhe Ibrahimi alaihi salam e ka vepruar një gjë të tillë, atëherë kjo tregon që edhe ne do të me vepru. Andaj thonë që është obligim, siç e përmend donë Sheikh Albani rahimahullah, që donë kjo është një argumentim thot i fortë në këtë çështje. Donë këtë mendim e ka zgjedhur edhe Sheikhul Islam ibn Taymija, Ibn Qayyimi, po ashtu Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah, Sheikh Albani, Sheikh Salih Al-Fawzan e të tjerë. Derisa mendimi i dytë është se thonë është sunnet. Dhe kjo është mendimi i Hanefive, mëdhëbit Hanefi, edhe mëdhëbit Maliki. Duke u bazuar në atë hadithin që e kena përmend më herët kur i kemi përmend sunetet, që kemi thonë el-fitra, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është khams. Në gjërat cilat janë në tashmërinë e njeriu, ka thonë janë 5. Dhe një prej tyre që e ka përmend, që mos më përmend gjitha, ka qenë el-khitan ose ikhtitan. El-khitan është sunetia. Dhe i ka përmendur ato gjë largimi i qimeve nga goni gjenital, prerja thojve e kështu me radhë, shfrytimi i mustaqeve e kështu me radhë, që i ka përmendur, që kemi përmendur në orën në ligjëratën e kaluar. Dhe një prej tyre thotë është el-khitan. Hadithi
po e përmban domthon që një gjë të tillë janë sunne, që kemi përmend ato sunetet, që një prej tyre e ka përmend edhe domthon sunetik. Që do të thotë bazë kësaj në kupton që thotë është sunne dhe nuk është obligim. Mirë, po hadithi si hadith mundet mi pas dy kuptime, edhe me thonë që është obligim, po me thonë që është sunne. Dhe pastaj hadithi edhe argumentimin që e përmendëm më herët tregon që është argumenti më i fortë në këtë çështje. Mirë, po sido që tjetë, domthonë, është një mendim domthonë që kanë dietarët dhe këtë mendim e ka sjellë edhe shejkhun bazi, Allahu e mëshiroft. Inshallah më afër të vërtetës se është se kjo meselë, në këtë meselë domthonë gjykimin e ka obligim dhe muslimani duhet me vepru një gjatë të tillë. Dhe po kuptohet se çka është për qëllimi i sunetisë, domthonë është largimi i lëkurës që mbulon kokën e organit gjenital. Domthonë aja është e cila konsiderohet obligim domthonë me u largu. Mirë. Pastaj autori këtu e përmendi dhe tha më një herë pas tha obligim mas moshës madhore. Më një herë kur të hynë në moshën madhore, pastaj e përmendi që është e preferuar para moshës madhore dhe përmendi atë dy kohet ku është e papëlqyeshme. Që më u bëhen ditën e 7 ose brenda asaj javës së parë, prej ditës ku kalin deri në ditën e 7. Mirë, sa për këtë kohës ne po i ndajmë domthonë në 3. Kohën e obligume, kohën e preferume edhe kohën e ndalume. Sa për këtë kohës e obligume, siç e ka përmendur edhe autori, është në moshën madhore. Për shkak se kjo gjë lidhet me namazin. Është koha kur njeriu muslimanit i bëhet obligim namazi. Në moshën madhore i bëhet obligim namazi, dhe gjëja e cila lidhet me namazin është që do të thotë i bëhet obligim edhe pastërtia, që është një prej kushteve të namazit. Andaj njeriu domthonë nëse nuk është bërë sunet, është mundësi shumë e madhe që në atë lëkurën që është domthonë është shtesë, me thonë, që duhet të largohet, mund gjatë urinimit mund të mblidhet pa pastërti. Mund të ketë domthonë mblidhet pa pastërti që të mbet një pjesë e urinës për shembull, të sa ato brenda. Andaj thonë një gjë e tillë është obligim që me u largu muslimani. Kështu që duke pas parasysh që kjo gjë ka të bëjë me pastërtinë dhe është një prej kushteve të namazit, atëherë i bëhet obligim, atëherë kur i bëhet obligim edhe pastërtia dhe namazi. Ndërsa sa i përket kohës preferume është para moshës madhore. Domthonë kurdo që të jetë ajo, e rëndësishme është para moshës madhore dhe kanë përmend dietar që një gjë e tillë është mirë të veprohet sa më i vogël që të jetë. Për shkak dy çështjeve. Që kanë përmendur, e para është që shërohet më shpejt, dhe e dyta është që atina i shkakton thjesht dhimbje trupore, që ai e përjeton ato momente. Ndërsa nëse rritet edhe kupton, thotë i shkakton edhe dhimbje domthonë emocionale ose edhe dhimbje shpirtërore, që domthonë ai mund me pengu dhe nuk ndihet mirë me këtë çështje. Domthonë, me thonë, mund të më rru dikush, mora se për gjendjes se njeriu andaj thonë është mirë me u largu prej kësaj çështje që me bë domthonë sunet sa është i vogël, që me përjetu thjesht vetëm këtë dhimbjen, edhe pastaj shërimi është edhe më i shpejt, domthonë dhimbjen trupore. Ndërsa sa i përket kësaj çështje para moshës madhore që e kanë përmendur domthonë mëdhhebi Hambeli, që një gjë e tillë është mekruh ose është e urryme me u vepru në ditën e 7, kanë thonë se këtë një gjë të tillë e bojnë edhe jahudit. Andaj është mirë thonë që mos me u përngjasu me ta. Ndërsa me kanë para ditës e 7, domthonë dita 2, 3, domthonë brenda asaj javës së parë thonë, është e papëlqyeshme për shkak se mundet me kanë e dëmshme për fëmijën, mundet me dëmtu fëmijën domthonë që të bëhet aq herët. Mirë, po sa përket kësaj çështje për shkak përveç se nuk ka ndonjë argument që specifikon se një gjë e tillë është e urryme, kjo mundet me kanë me pas konsultime domthonë njeriu me doktorin, me pas gjendjen e fëmijës se a është domthonë a bën me u vepru një gjë e tillë apo jo, atëherë do të themi nëse ajo
është e përshtatshme ose bën me u bë dhe nuk ka diçka të keqe ose që e dëmton, atëherë një gjë e tillë nuk ka të keqe edhe nëse bëhet inshallah edhe në ditën e 7 ose ditën e 6 ose në ditën e 8 e kështu me radhë. Mirë po, aja e preferuar është që të jetë para moshës madhore dhe thanëm më e mira është që të jetë sa më i vogël për shkak të atyre dy arsyeve që i përmendëm. Dhe gjën e fundit, cilën do në kohën e fundit është koha e ndalume. Koha e ndalume është nëse ajo sjell dëmtim me shëndetin. Nëse që ajo kohë, gjendja e tij nuk është që ai me vepru, qoftë edhe nëse është moshën madhore, për shkak X arsye, nuk ban për shkak se dëmton shëndetin e tij, atëherë kjo është ndaluar haram. Nuk do të mund me vepru një gjë e cila e çon në shkatërimin e shëndetit të tij, edhe ndaluar është që njeriu me vepru një gjë të tillë për të vdekurin. Thonë dikush nëse mendon që një njeri ka vdek edhe ai nuk është bërë sunet dhe themi që qen ka obligim një gjë e tillë, atë nuk lejohet që ai me u vepru me thonë që të largohet me obligim, thonë që të hiqet obligimi prej tij nëse e ka kryer, dhe edhe me thonë që inshallah mu arsitu. Një gjë e tillë nuk lejohet. Sepse spori nuk lejohet që me u pre trupi i gjenazës. Po, dhe e dyta nuk ka diçka dobi prej kësaj çështje. Thonë për shkak se thanëm lidhet me pastërtinë, lidhet për shembull me namazin që thanëm për shkak të pastërtisë kështu me radhë. Ndërsa njeriu kur vdes nuk ka më këtë dobi. Ato se janë ndal këto çështje. Andaj mund të themi domthonjë që kjo hyn në kohën kur është ndaluar që më vepru një gjë e tillë. Dhe kaq domthonjë është sa i përket, thanëm shkurt, kaq është domthonjë kjo sa i përket meselës së gjërave të papëlqyeshme të obligume që kanë të bëjnë me gjërat e sunen el fitra, praktikat që kanë të bëjnë me natyrshmërinë e njeriu, dhe në ligjëratën e ardhshme me lejen e Allahut kena me fol për farzët, domethënë farzët e abdesit. Domethënë kemi me hy në kapitullin e abdesit me lejen e Allahut. Kaq për sot, wallahu a'lam wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.